Takimi ndërmjet Gjilanit dhe Prishtinës pritej të ishte derbi i stinorit vjeshtor. Vendasit që nuk kanë psuar asnjë humbje për 12 xhiro ishin shumë të motivuar të vazhdojnë me këtë seri edhe kundër liderit të tabelës, që në dy xhirot e fundit kishte treguar shenja të krizës. Mirë po, Prishtina në këtë ndeshje hyri shumë e motivuar dhe që nga fillimi filloi të bëjë presion ndaj ekipit vendës. Në minutën e 24, Ertan Hasan e dërgoi Prishtinën në epërsi me këtë shënim. Ky sulmues i ri që është lojtari më i mirë i Prishtinës në rrjedhën e deritashme të sezonit, në minutën e 42 shënoi edhe golin e tij të dytë në ndeshje. Hasan ka mundur të shënoi hat-trick në fillim të pjesës së dytë, mirë po nuk u gjend mirë në këtë situatë. Në minutën e 56 u akordua penalti për Gjilanin. Nga pika e bardhë, Zeqiri e zvogloi përzinë e Prishtinës në 2-1. Në më shumë se 30 minutat e mbetur, Gjilani e ndoqi barazimin, kurse Prishtina tentoi të ruaj e përzinë. Në fund, mysafirët ishin më të suksesshëm dhe bën një hap të madh drejt sigurimit të epitetit të kampionit të sezonit vjeshtor. Pra, afër Prishtina të jetë kampione vjeshte, janë Gjilan 5.000 shikues në një ndeshje që merë gjitha lëvdatat për një fakt, nuk u kalkulu. Ishte e hapur, qofë nga vendasit, qofë nga mysafirët. Thjesht, u dha një shfaqje e bukur e futbolit. Ashtu, para prakisht thëma gjem që një ndeshje të... Mendoj që ma vonë do të shohim në zirë. Deri sa, skedina e Prishtinës, dhe me dhe sot Prishtina kishte një, ashtu një dëshim në skem, 3-5-2, ku, po më dhe i skera, ishte ma, dhe më thonë, gati si mes fushor, mirë po si pas nevojës u këthejtë edhe formante edhe katëshin, Lumnicën, për të cilën thamë që është transferunë në vetë sulmin ashtu, e që u ashtu të reguë, po më dhe i ashtu si, ashtu e sukseshme, dhe, dhe themë, nështë tani, po më dhe i, sigurisht regjia do të ne i tregonë dhe to, po më dhe i, mirë, kjo është tipik atë që thash pare, që Gjilani me ndërte që është një loj prapa, regjin, ju lukëto nëse mërë me nga dasu, po, prej fillimit, ashtu është një top këthysh me portjerit, duket që është Azizi apo Arifi njeni prej tyre, dhe ku portjeri pa kur farë panike, do me thonë prapë, si thonë në gjargoni futbolisti, është tinë topin në loj, ta shrije, po më dhe që të takthej topin më rapa. Ma prej gjysh më skthej topit, do me thonë, po. Derit e portjeri, i si thonë pa panik, prapë e fut topin në loj, dhe gjithësisht të mërë pjesë aktive në loj. Pa. Edhe një ashtu tjetër, një gjerim tjetër, prapë, ku... Pra portjeri mirë për vërtet e ndalë, këndër sulmin e Prishtinë, një me dribling, pra peshtin topin e lojës. Si një qëndër në projtë shumë i zotja, po jo. Lojtar aktiv mund të themë, do më thonë që është edhe njëherë po e theksoj kërkes e futbolit bashko. Prisht ku ishin për parësit e Prishtinë? Për parësit e Prishtinë si ishin në vetit motorike të futbolizit të përpo, sa që është të Lumnicës dhe të Hasanit, Ertan Hasanit, cili edhe shënoj dyherë. Tani, shiet intuita për të shënuar e Ertanit, edhe pëse ishte një goditje, ju lutu e njëherë regjia nëse bënë edhe njëherë me e këthy, prej fillimit, është një goditje nëse nga boje ka qiu. Po, këtu tentativa për vëgjujt? Po, tentativa pas ta një gabim i projtje së Gjilani. Kjo është momenti. Dhe topi deri të Hasani, cili me njëherë dhe më thëmë pa hamendë, më thëmë që është intuitë e lindur për të shënuar dhe shënën ashtu një goditje. Dhe e kemi edhe një atë raportin ku thash për ato vetit psikomotorike e rëdhën shprehe, po sa që është të Lumnicës, do ta kemi një gjerim ashtu ku në një me një Lumnica ishte gjithmonë ashtu majhe. Si edhe në tërmë projten, edhe në zvrastina topi kur futet, dhe më thonë ishte gjithmonë në përparësi. Që tani është një situat një me një, ku kryon një shansë ideale për Ertanin Hasanin, mirë po, i si nuk e realizatë. Dhe... Këto ishën, them, ato përparsit të dyja ekipeve, them, prapë edhe njerë, me dëvërtet meritojnë të dy ekipet, edhe një lavdat, ashtu se me dëvërtet ishte një loj shumë. Atëre komplimente edhe për skuadën që ka organizu këtë ndeshje. Të gjitha ishën. Sepse ishën 5.000 shikues, ishën 3 golla, loje bukur, vetëm 2 karton